Për kryeministrin Zoran Zaev nuk qon pluhur mënyra si do të përkthehet në gjuhën shqipe emri i ri i Maqedonisë. Sipas të parit të qeverisë, me rëndësi është zgjidhja e emrit. I pyetur se kush e këshilloi që emri i Maqedonisë Ilindenit të përkthehet në siç e quajtja e Republika Ilinditase e Maqedonisë, Zaev gishtin drejtoi tek partnerët e koalicionit. E dini që edhe në partinë time kam disa shqiptar, por edhe në koalicion. Në fund të ditës besoj se përkthimi është më pak i rëndësishëm në krahasim me përmbajtjen. Nuk them fare e përrëndësishme, është por çështje transparente për përkthim do të bëhen në konsultim me qendrimin e opinionit, ekspertëve dhe do të vendoset se si do të përkthehet, tha Zaev. Nga Bashkimi Demokratik për Integrim vazhdojnë të mbajnë qëndrimin se emri i propozuar në Shqip është i qëndrueshëm. Madje zëvendës kryeministri Bujar Osmani në rrjetin social Facebook përmes një statusi me dhjetra gabime drejtshkrimore. Akuzoi kritikuesit për mentalitet të ulët për shkak të akuzave që u drejtuan atij dhe subjektit të tij për përkthimin skandalos dhe të pakuptimt i Lindenit. Përkthimi tekstual i emrit Maqedonia Ilindenit nxiti reagime të shumta në opinion. Në rrjetet sociale, qytetarët ironizuan përkthimin tekstual, duke akuzuar subjektin shqiptar në pushtet për manipulim me opinionin. Kujtese freskët për qytetarët dhe ngjajshme me atë të vitit 2014, kur partnerët e koalicionit aso kohe, BDI VMRO morën vesh për ndryshimin e stemës shtetërore dhe vendosjen e Luanit në të. Madje subjekti shqiptar kishte tentuar të bindë opinionin se Luani ka elemente shqiptare, duke imponuar mendim bashk historian nga brenda dhe jashtë vendit.